Në kuadër të 70 vjetorit të Shkollës Arkeologjike Shqiptare në qytetin e Maliqit është zhvilluar një konferencë shkencore ndërkombëtare me temë Kërkime në fushën e arkeologjisë prehistorike. Jo pa qëllim është zgjedhur qyteti i Maliqit për këtë konferencë, pasi ai është qendra kryesore e civilizimit të lashtë për të gjithë Mesdheun, ku sipas gërmimeve arkeologjike është faktuar se jeta ka filluar që 7000 vjet para Krishtit. Maliqi është qendra kryesore e civilizimit të lashtë jo vetëm Shqipërisë, por gjithë Mesdheut. Gërmimet arkeologjike këtu kanë treguar se Maliqi është një vëmbanim që fillon jetën që 7000 vjet për para Krishtit. Dhe natyrisht sot ne festojmë 70 vjetorin e arkeologjisë shqiptare, po këtë sesion shkencor ja kemi dedikuar fushës së prehistorisë. Themeluesi i prehistorisë shqiptare është profesor Frano Prendi, i cili ja ka kushtuar një pjesë të mirë të jetës së tij gërmimeve arkeologjike në zonën e Maliqit, duke kryer edhe zbulime të rëndësishme për periudhën e prehistorisë. Për kontributin e tij të çmuar, Këshilli Bashkiak i Maliqit i akordoi titullin qytetar nderi pas vdekjes, duke ia dorëzuar vajzës së tij, Lisina Prendi, pikërisht në 90 vjetorin e lindjes së tij. Këshilli Bashkisë Maliq vendos të jap titullin qytetar nderi zotit Frano Simon Prendi pas vdekjes, me motivacionin për kontributin e tij të çmuar në zbulimin, gërmimin dhe publikimin e kulturës shumë të pasur të vendbërimit shumë shtresor të Maliqit. Dua të falenderoj kryetarin e Bashkisë së Maliqit, zotin Gzim Topçiu, për vlerësimin që i bën punës së babit dhe rëndësisë që po japin asaj sot nëpërmjet këtij titulli kaq të rëndësishëm. Në konferencën ndërkombëtare të arkeologjisë të zhvilluar në qytetin e Maliqit morën pjesë shumë arkeologë shqiptar dhe kosovar, por edhe nga Franca, Gjermania, Zvicra e të tjerë. Kryebashkiaku Gzim Topçiu ka bërë edhe një apel për promovimin dhe ngritjen e një muzeu për gjetjet prehistorike të Maliqit, në mënyrë që brezat e rinj të njohin kulturën tepër të lashtë ilire. Palafitet e Maliqit janë unikale në vendin tonë, por ende kemi në teren një maketë, imitim, muzeu, makudium, çfarë duhet të jetë për të treguar brezave për ardhjen shumë të hershme e lirë që kemi. Kam një apel në kuadër të asaj që është zhbuluar në Maliqi, asaj që ende nuk është konkretizuar. Bëhu një pjesë e vazhdimësisë në përjetësimin e asaj që përfaqëson qytetërimi i hershëm i lirë i Maliqit. Apeli në radhë të parë është për institucionet shtetërore, Ministrinë e Kulturës, Institutin Arkeologjisë Shqiptare. Instituti i Arkeologjisë në Tiranë dhe ai i Kosovës kanë kryer edhe botimin e një vëllimi dygjuhësh në shqip dhe anglisht për të gjitha kërkimet arkeologjike të kryera në Maliq. Janë disa breza që kanë punuar për ta botuar këtë vëllim, i cili del në dritë pikërisht në 70 vjetorin e Shkollës Arkeologjike Shqiptare. Disa kopje të këtij vëllimi ju lan Bashkisë së Maliqit dhe bibliotekës së këtij qyteti pas promovimit të tij në aktivitet, ndërkohë që konferenca shkencore ka vjuar me referate nga arkeologë dhe profesorë të pranishëm.